103 persona të akuzuar për trafikim të qenieve njerëzore u arrestuan në përfundim të një operacioni të kryer në 10 shtete europiane. Në një deklaratë Agjencisë së Bashkimit Evropian për zbatimin e ligjit e Europol, theksohet se ky ishte një ndër operacionet më të mëdha kundër trafikantëve në kontinentin e vjetër, i kryer në bashkëpunim me misionin EULEX në Kosovë. Personat që përfunduan në prangë akuzohen për trafik të qenieve njerëzore me anije, trena dhe në kompartamentet e vogla të fshehta të autobusëve dhe kamionëve. Më shumë se 1200 forca policore u angazhuan në operacion. Kontrole u kryen në disa shtëpi dhe prona në Kroaci, Republikën Çeke, Francë, Gjermani, Greqi, Hungari, Poloni, Slovaki, Turqi dhe Kosovë, orët e para të sejndes. Operacionet të ngjashme u kryen edhe në Zvicër dhe Austri. Në përfundim, policia sekuestroi 176.000 euro kesh, si dhe një numër telefonash celular, laptop, deklarata bankare dhe armë gjysma automatik, si dhe një sasi të konsiderueshme armatimesh. Në deklaratën e Europolit theksohet se të gjithë personat e dyshuar janë përfshirë në trafikun e emigrantëve të palishëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian, përmes Turqisë dhe rajonit të Ballkanit Perëndimor. Shumica e klandestinëve vijnë nga Afganistani, Iraku, Pakistani, Siria dhe Turqia. Trafiku i qenieve njerëzore është një biznes që siguron miliarda dollar të ardhura dhe renditet vetëm pas trafikut të drogës dhe të armëve, sipas zyrës së OKB-s për drogën dhe krimin, sipas një raporti të Organizatës Botërore të Punës ILO të vitit 2005. Ky trafik gjeneron të ardhura me vlerë 32 miliard dollar, gjysma e këtyre përfitimeve vijnë nga vendet e industrializuara.